يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اتَّقُوا اللَّهَ حَقَّ تُقَاتِهِ وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُم مُّسْلِمُونَ وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون تلك نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. صدق الله العظيم. بارك الله فيك. دوني بروفيت عليه الصلاة والسلام قطينا قطتنا فيستا نتردون dhe në momentin që doli që ti fliste shok me t'igje në dy dreta cilët po konfliktohesh me njëri tjetër po debatoni me njëri tjetër u shqetsua profeti alayhi salatu wasalam për konfliktin e për debatën se s'duhet ketë debatë dhe konflikte nuk duhet ketë acarit nuk duhet ketë mos marrveshje e pasi kaloi kjo fazë dhe kjo moment i thot profeti alayhi salatu wasalam shok me ti Allahu Gjeleshanu thot, ma tregoj se kur ishte nata e kallet të nata e madhe. Ma tregoj
se për ishte nata e kadrit, por se për shkak të grindjes së këtyre dy vetave ta mori prapdijen e saj. Dhe e humbi, jo vetëm këto dy veta, por e humbi gjithë fundamentin e dijen e natës kadrit, pra se kush është përcaktimi i natës kadrit se kush është fisë. Doni profeti Alayhi Salatu Wassalam t'ja tregoj, dhe për shkak se zihen dy veta humbi reqetin i madh i dijes, humbi reqetin i madh i njohurisë ose i njohjes së natës kadrit dhe përfitimin prej saj. Imaginoni që e keqja e mos mërveshjet, e keqja e përçarjet, e keqja e mos dashurisë për njëri tjetrin nuk kufizohet vetëm tek individi. Ajo përfshin gjithë xhamatin, ajo përfshin gjithë kolektiv, ajo përfshin gjithë vendin islam. E në vëllezërit e mi dhe motra muslimane, nëse ankohemi sot për gjendjen e besimtarit, nuk është aty ku duhet. Dijeni se ne jemi vetë shkaktarët e kësaj gjendje, sepse niveli jonë nuk është aty ku duhet. Sepse neve nuk i kemi dashur njëri tjetrin për hir të Allahut, që është ato ashtu siç duhet me dashur. Sepse neve nuk jemi pajtuar tek e vërteta dhe tek udhëzimi i Zotit ashtu siç duhet. Tek neve hyn inate personale, tek neve hyn interesa personale, përpara se të jetë dashuria për Allahun, përpara se të jetë unifikimi që na ka bërë i madh i Zot. Inna me mu'minun e ihwa, me të vërtet, besimtarët e Allahut, ka një fort besimtarin të Allahut, dhe kur mos u përçani tot Allahu xhaleshani. E aty do të ketë mëshirë, aty do të ketë bereqet, aty do të ketë begati, aty do të ketë rezultate dhe do të ketë padyshim edhe sukses. Jetë Allahu i madh i madh. Ndihma, suporti, edhe fuqia e Allahu xhaleshani do të jetë me njerëzit ose me besimtarët derisa ata janë të bashkuar me njëri tjetrin. Kur mos u rastëm dhe mos e harxo jetën tënde duke u rryer tjerë, sepse ke shumë njerëz të cilët kanë nevojë për dashurinë tënde, e ti nuk po i fal dashuria tyre që kanë nevojë për dashurinë tënde, rrit të harxo minuta të jetës tënde duke u rryer, shkatro shpirtin tënd, veten tënde, shkatro semën tënde. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل تاني këto net që po kalojm edhe këto ditë Ramazanit vegan janë si më thon ditët e netët e fundit por që ka në to një gjë shumë të madhe. Një gjë shumë të madhe, s'ka të përcaktuar, s'ka si ajo të dytë. Pra është i natë që s'ka në gjatë vitit si ajo të dytë. Ajo njerë është vetëm njerë gjatë vitit. Së përshëritet dy erë. Ina në zëllahu, file i vetil khadra. Nata dhe cilin një madhe i sot ka përcaktu me zbrit kurani fëndarëtëve të nata khadra. Vetë nga emri nata khadrit, pra nata madhështore. Është në 10-netin e fundit Ramazanit. Shumica e ulemave, dhe kjo ka ngjene edhe si tradit tash në botën islame, ku do ku ka musliman. Se jo përbua dhe të dima, bële ku lejlu në arta, do të arri kjo veja të buarin dita dhe nata. Do të hymë shdo shpika do pejgamberi Muhammed a.s. Ka qene pa imaginushme kërë ka thënë të se u numrejshin me mira pesitarët dhe po. Ta se e blukua dhe të dima për e gëllejlu e në arve, e zirë aziz, o për dhëllin dhe dherim. Ta do të arri kjo fe kuarin dita dhe nata, do të hynë qdo shpi, do të hynë kjo, do të shpërdaj, me krenarin në ati që është krenar, ose me poshlimin në ati që është poshlu. Edhe, së është imaginu që po vjen media, po vjen rjetet sociale, dhe si që ka vënd, qdo gjë ka vënd shpjegohet dhe besimi, dhe përshkon kudo, po të gjohet, pastërtia, rregullit, bukuria, harmonia, e sëndusit madhë gjithësit si zbëjt islami. Dhe për këtë ne kemi një amanet madhë, tja përcjellim njerëzë në formën më të mirë. Dhe shumica ulemave, thanë, ndërto, sahabi i madhë Abdullah ibn Abasi, që është nata 27, e mujtë madhënushëm të Ramazan, ku shumica ulemave dhe djetarëve të islamit kanë thonë, natë 27 është nata kadrit. Po pejgamberi a.s. e ka bo më të gjërë dhe ka thonë e gjeni ati në 10-netin e fundit Ramazanit. Pasta e ka specifiku dhe e ka ngushtu pak mos me nalot shumë, ka thonë në netët peke, dhe 27-a është atë peke.
E kështu janë dhënë mendimet sa shumica e medit islame praktikojnë natën e 27 është aja gjërimi i jesh zakonshëm që bëjnë njerëzit dhe elhamdulillah që e bëjnë. Sepse edhe aji që për njimi e një arsye duke mos e kuptuar islami si dëshmëri po duke kuptuar atë si imponim duke mos e kuptuar që ta gjërosh me timonin e jetës tënde dhe të lartëson ty se Zoti s'ka nevojë për agjërim në askujt po nuk e ka kuptuar një vijë një urtësi të vlojnë e islamit po të paktën ka një pishtar ndryqës një të në tje, ka sa të madhë, së dhe të taj qëroj, edhe të përfitoj matë në kadrit. E lamë dhe lilla, dhejni, savash, savash, hapët zemra, a gjirini asaj dite dhe lutjet dhe faljet asaj nate, të regon që i ka pesim këtë të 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 si supremi këtë presë. Në shala viti që vjen, a i thot mirë ishte të agjeron edhe të flokë. Pastaj nga agjerimi që boni flokë, i ngrohet zemra, a uzon më shumë Zoti, edhe fillon me fale, fillon edhe bën shumë veprat mira. Kështu përmisohet njerëzit se ne jemi inteligjenca artificiale që shtyp butonin dhe përmisohesh brenda sekondit, apo programohesh. Kjo është bukuria e njeriu që e ka të mirën dhe të keqen në shpirtin e tij. Pra ka ardhur ti kuptojmë gjërat më tash. Dhe amaneti është që ne, që kemi më shumë kohë dhe kemi kuptuar më shumë nga ky islam madhështor. Po duhet jemi të mëshirshëm dhe të butë me njerëzit. I lem gjithmonë atyre hapësirë ta kuptojnë madhështinë është një amanet shumë i madhë. Ne jemi trampolina që e kemi kuptuar më përpara, apo që e kemi studiuar, apo që e kemi shijuar këtë islam. Ne jemi trampolina për çfarë? Për një gjë shumë madhe. Për të kuptuar njerëzit shëndyrësin dhe krijuesin e madh tyre, krijuesin e madh të universit të pak, vetëm plot fuqishëm. Është një amanet shumë i madhë.